Meteorologët po paralajmërojnë një mot të ftohtë deri në minus 20 gradë Celsius. Ky acar do të rrezikoj edhe më shumë jetën e familjes Jonuzi nga Bukurolca. Kryefamiliari, Nefail Jonuzi, ka kohë që jeton në kushte të vështira ekonomike, i ulur në shkallët e shtëpisë dhe brenga më e madhe është për fëmijët, të cilët po rriten në kushte të mirueshme. Është kjo dhoma vetme ku katër anëtarët e familjes jetojnë jetën e tyre mes erës e fortunës që depërton në çdo cep të dhomës. 61 vjeçari Nefail Jonuzi thotë se çdo ditë mundohet të punojë që sado pak të siguroj kafshatën e Bukës, pasi nuk ka asnjë të ardhur tjetër. Sjenat në punës kërkush, edhe që është në përbazara ka pak anë e në dredën një njërë, të marrë me skogur. Edhe zonja shtëpis, Lulie Jonuzi, thotë si janë në gjendje të vështirë. Për herë, po ka herë, që shpo më? Që shpo më, burë pak për punon në të vetëm, për mund duhet. Qështë? Që shpe arrini me dalë një mujë, me për me ushime, me... Me të thonë drejtën, në dohë që të në mujë i shkanë, fëmija nuk kanë, që kam një thonë, jo, edhe që që me thonë, që do të një i shqefë minë, jo, nëjse pak boke pak qëto. Shtëpia në të katër anët është dëmtuar, pikon në gjdo cepë, dhe shpesh fëmijët, sëmuren, thonë krye familjarët. Pikon, toftë është, që është, dera, është e prishtë, frima e, toftët, që shto. A po ndohë fëmija më ligë? Po që, natën, po do të me, një një flemë, për zonë, tërë dëmë, tjetër e do të më që, për dëmë, të sëkur, me smenë, me ndru, me kallën zjarëme, se shukë mjetë, që shto. Fëmija ku flenë? Fëmija që to me neve, po s'po dibe u shëmë, shëmë neve, shvija që e katastrofë, që me, veran për shukë. Shumë të ndjetë këtë, shpëse një shqit me ra, këtë shpija, pikë, si që po shqit edhe vetë, edhe këto po shqit që po pikë, të më thonë kjo veç pak shka është që jena veç nërmloj. Dimit, që kja dimit, që në tjerat nuk shqit, aty së rrijat, pëse ajo është e madhe dhe eftat, a është pa në dreqen. Kjo pak a shumë, du të më, si që shqit, diras nuk mbyllat mirë. Qa të e përqojnë, që shqit? Nëse për ta që kanë kushte dhe nuk e kanë brengën e sigurimit të ushqimit, për këtë familje, një muaj e shumë i gjatë, çdo ditë me brengën çfarë t'u jap fëmijëve në mëngjes, drek e darg. Sa për keni vështirë? Relativ. Ti si non? Unë si non, me ta thëmë drejtën e kam shumë vështirë, se si do mos jo sukuruan, nëpse unë po si qëto non, është shumë vështirë që të gjendje më konë, se të natën do të më ndu, për mëngjes që me bo. Edhe tjetëra, po shetë mos të shpërjetu, otës kam fjallë. Krye familjari bën apel që të ndihmohet të paktën fëmijët të i shpëtojnë këti mjerimi. Kom nevoj, ku shkavën si mundi mu, e kom 61 vjetë. Asë mu i bëndre që pimo, djemë të vazhjetë. Dhe që shtu, njëri ka në mandë djetë, njëri 7 djetë, që shtu. Që ka mund si të kushë, mund të mund të mund. Qështë? Ko marrë dhe kanë e në direktuar mu, balaj se kom... Për derisa ekipi ynë ka arrit në redaksi, koordinatorve të kësaj nisme ju kanë lajmruar disa humanistë të cilët kanë shprehur gatishmërinë për të ndihmuar në ndërtimin e kësaj shtëpie. Andaj të gjithë ju që keni dëshirë të ndihmoni, gjatë ditës së nesërme, do të bëhet publike edhe gjirollogaria bankare, ku mund të adresoni mjetet tuaja.